Më 11 shtator të vitit 2004, nga një aksident automobilistik në rrugën Tiranë-Lezhë, vdiq Ervis Lëshndoj. Ajlini në fshatin Domxhon të Mirëdites me 13 qeshor të vitit 1987. Shkollën fillore e mbaroi në Shpal. Arsimin të djeqar dhe 2 vite të shkollës së mesme të përgjithshme në Lezhë. U nda nga jeta në moshën 17 vjeçare. Ervisi ishte modeli i një të riu shëmbullor. Të gjitha vitet e shkollës i mbaroi me notat 10. Në moshë të re, por zotronte 2 gjuhë të huaja, anglisht dhe italisht. Kishte mbaruar edhe kursin e kompjuterit. I ngriu e ardhmja në buzë. Në ditët e dhimbjes u shkruan këto vargje, të cilat i hodhi me kujdes në pentagramin e qytetërisë këngëtari mirënjohur Preng Papushi. Qëndro pashke balgajret, se nërvisi së ka vdek. Në të stradile një makin, bashk me leshin në vultim. Krejt pa prit vas pa kujtue, e më shko timoni e jarësue. Tja bajm halit, su dhe gju brezani ti. Se nga vdekja ish përpi, ku ku ban e zezanon. Lët për faqe ish kojnë varg, nuk pa mune me shendruhe. O zemrën fort ma ka ishku mu. Mushi 17 vjet, 17 vjet, 17 pran vera. Qfar t'paj nana o femjera. Lajmi zi u per hap shpejt, fshat në fshate në qytet. Fali radia televizori, u e vdish djaloshi nga Domxhoni. Shuan, për mi trupë të djalitri, rrinë për kulur para ti. Vinë nga Lezhë nga Mirëdita, vinë nga Puka e shumë krahina. Shoke mi që dasha mirë, o althë në zemër lotësie. I fërkojnë balin i derdhin lotet. Lotri shtimi, lotri nor, për ervisin shokun ton. Nuk gjen fjalla s'kush me fol. Këtë ditë zez, këtë akortor, veç kryull që ndrojnë e kam. E para djalit trupi kala. Vargje thuri o për ervis.
Elvisin. O Elvis, o djalin jon, shumë biri ane tokë po shkon. Bableshi o i thot dy fjal, mi krye o aj sot aj fshal. Ishim bashko në një rezik, po më thave zemrën o morën viz. Si tjetojmë o në tash paty, e pati pa o një herë me sy. Pat pull faqe të bre, pat pull balin, me tani o ty një herë zonin. Dhane pas ka zotit vërtet, e mes me u pa o ma kur ket jet. Kushtrim vaj o rezet kalas, qytet leshes o qytet e lasht. Gjith ka kulur o zemër thym, o japim doren o lang të mir. Do kanon o verun patretur, Elvis nojnë o ne jetë të jetëve. Oj pavdekshëm o për gjithmon, oho, more Elvis, oho.